Gjellat tregon pra paskenat, arsye pse Meta dhe Kryemadhi braktisën protestën e Berishës. Avokati Spartak Ngjela ka folur sërish për protestën e 20 shkurtit dhe për mungesën e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhi, të cilët nuk ishin të pranishëm në protestën e thirrur nga oposita. Ngjela thotë se çifti Meta Kryemadhi dinte se kjo protestë do të dështonte. Ai tha se Berisha që organizoi është në burg dhe ata mund të diskreditoheshin nëse shkonin. Ata nuk shkuan fare sepse e dinin që ajo ishte një protestë që do të dështonte. Pastaj ai që organizoi është në burg dhe është një person që është shpallur non grata dhe është i akuzuar për korrupsion të nivelit të lartë. Ata nuk mund të diskreditoheshin dhe nuk shkuan e braktisën atë protestë. U shpreh avokati Ngjela.